Mëngjesin e sotëm një kamion me produkte të Serbisë të cilat shitën në Kosovë u rrëkullis nga aktivistë të lëvizjes vetëvendosje. Sipas këtij subjekti, kjo është përgjigje siç thanë ndaj aktit kriminal të Serbisë, e cila një ditë më parë i ktheu mbi 103.000 libra shqip për nxënësi shqiptar në luginën e Preshevës, Medvegjës e Bujanocit. 16 vjet pas luftës autoria e masakrave dhe shkatrimeve të mëdha në Kosovë, Republika e Serbisë e kontrollon dhe shfrytëzon Kosovën ekonomikisht me produktet e saj, pa e njohur atë. Në të njëjtën kohë, Republika e Serbisë vijon të shantazhojë përmes minoritetit serb në Kosovë, duke kërkuar të ndërtojë një shtet brenda shtetit me projektin e Zajednicës, thuhet në kumtesën e lëvizjes vetëvendosje. Sipas kësaj lëvizjeje, qeveria e Kosovës jo vetëm që nuk po mundet të vendosë regjim reciprociteti tregtar me Serbinë duke kontrolluar kufijtë e vet, por siç thuhet në kumtesë, qeveria nuk po mundet të kujdeset për fëmijë shqiptar në Serbi, të cilëve nuk kanë bërritur që sigurojë as libra shkollor, edhe pse ka negociuar dhe vazhdon të negociojë me qeverinë e Serbisë për vite me radhë.